kam qenë këtu në këtë pavion, sa mundësia të pidritarës. Ish i burgosur i politik Enver Dugolli, i cili kishte fatin të shpëtoj vrasjeve dhe masakrimit që kishin bërë forca serbe mbi të burgosurit në burgun e Dubravës. Refen kohën kur forca serbe kishin grumbulluar të gjithë të burgosurit politik nga burgjet e tjera në burgun e Dubravës, ku për synim kishin vrasjen e tyre. Ne në kanë cilë mishë për të këtu, ka filluaj grumbullim, spari me neve, pastaj kanë fillu të mbushin, stërmbushin këto objekte. Dikun numri patarit mbi 950 burgosur që kanë qenë dënum politik, me akta akuza, në procese, dhe ka pas shumë për tyri që nuk kanë qenë asë në procese, veç kanë qenë të mbajtur, kanë qenë të gabitur nga shtëpitë e tyre. Ish i burgosur i politik Enver Dugolli gjithashtu kujton kohën kur forca serbe kishin marrë urdhër për ekzekutimin e të burgosurve. Na ka urdhëruar që për 15 minuta të bëhemi këtu, rresht në këtë pjesë këtu, që të na numërojnë me arsyetimin se do ju dërgojmë me një burg tjetër. Ne nuk kemi qenë gjendje të kuptojmë kurthën që na kanë ngrit. Në momentin që jemi këtu rresht i trasht, kanë filluar gjujtjet nga ajo karakoll. Dhe nga gjithë kjo pjesë e murit dhe kanë fillu breshri plumbash nga gjitha llojet e armëve kamësorisë që kanë pasë. Këtu kanë metë, në atë moment kanë metë mbi 50-60 vramë. Ne kemi ikë këtu, disa kanë shpetu këtu, nërë ku foma kanë qenë. Për shumë një i burgosur i Drenicës prej fshatit Bajicë, ai ka qenë nërë ku foma, ka nejtë 3 orë ka nejtë këtu. Në mesin e shumë intelektualve dhe veprimtarve të çështjes kombëtare, ishte mbajtur edhe profesori Ukshin Hoti. Ish i burgosur i politik Enver Dugolli kujton momentin kur për herë të fundit e kishte parë Ukshin Hotin, të cilin forca serbe po e nxirrnin nga burgu. I kanë thënë me 16 maj mbledhi rrobat dhe se po të lirojmë, në realitet ka pas mu liru me 17-in, por e nëzore një ditë për para, ishte ditë vikendit, ditë e djelë, dhe jemi dalë gjithë me përshëndet aty në krah, në të pavionin këtu ku është, dhe aj fjallët e fundit, përshëndetit e fundit e ti ka qenë djema, do shihemi shpet, maheni të forë. E kanë dzirë nga aty, nga ato shkallë, e kemi pa vetëm aqë so ka liju hapsira e dritares, dhe e kanë dritu në dritim të porta atje poshtë dhe ma nuk e kemi parë. A keni ndëgju ndo një kris në pas asaj, pas i ka dalë, dhe më thonë, Ukshin Hoti nga... Jo, nuk kemi ndëgju. Nuk kemi ndëgju për arsye se kris ma ka pas gjithandej, por një kris më dveçant këtu ofër, nuk kemi ndëgju. Dërsa Selim Leku, vllai i dëshmorit e vrarë në burgun e Dubravës, 20 vjet më parë nga forca serbe, thotë se familjarit e tij të vrarë arritën t'ia marrin vetëm veshmbathjet, por jo edhe trupin e pajet. Është vrarë këtu me tre pluma, teshat e kena gjetë komplet, për ku fumën sot atë ditë nuk e kena gjetë, do të të ka morë dikush edhe ku mbo apel, nëse ka mundësime në këthy ku fumën e vllau, në u këshje këgjysa dhe në tësë. Familjarët e të vrarëve dhe të zhdukurve kërkojnë nga institucionet vendore dhe ndërkombëtare që kryerësit e vrasjeve dhe masakrave të dalin para drejtësisë, si dhe ndriçimin e fatit të pagjeturve.